Por zvoglu shuma që ju takon juve, sepse çmimin ju vet me punën e juaj, me mundin e juaj, ja keni çu KPM-s. Çaj çmim që ka pas me qeni ndon për ju, ju kum tregu që çfse dënohem, ato para kanë me shku KPM-s. Nuk u zvoglu. E njëjta shumë jipet, por nuk jipet krejt te ju, sepse keni pas shef me shkel rregullat, edhe shkon te dënimi. Kjo është njësoj si me thonë ti, unë e kom rogën 600 euro në Kosovë, po në fakt mu më kanë dënu 3 herë policia, ka 100 euro, me kërë unë e kom rogën 300 euro në fund mujtë. E vërtet që i ki 300 euro, po rogën e ki 600 euro. Sepse 300 euro me vetë dëshirën tone, tu i gra kjerit pa lidhje, ja ki jo policisë. A jemi qartë? Që mos kryojmë huti, që mos t'jallojmë e zvoglëj e rriti, sa su zvoglu asu rritë, kini që unë dënime. Duke mos e përfshi edhe damet financiarë që na i bëni neve si kompani, si jemen, sepse na jemi kompani që jemi dënu, sepse na jemi kompani që kur shojnë kështu njerës, thojnë shka janë këta njerës mërana kështu që përbojnë, tja, dhe me thonë, na dëmtoni reputacionin. E dini shka dhe me thonë dëmtimi reputacionit që të kushton me biznis, me pare, me emen, me shumë sen e tjera. Jemi të kjartë? Ta. Shkaqë. Sa i përket ofertës që u bom prajmin e fundit, po du me ditë pak menimin e ju i kanë ndryshu diqka, keni pas ma shumë kohë dhe me u mendu, i keni rapishman, apo jeni të lumë tërë që keni bo këtë gjedhja? Marcella, Gzem, Elizabeta, Andrea... Po nësë kam zanë vendim, se kanë pas danë këto tre. Edhe tani nuk kam pas danë në vendim. Ti nuk e dhonë vendim? Jo, se janë kanë këto tretë. Kjo së ta së posë jo, si e shtarë, nuk po marë pjesë. Se janë kanë tre kundur dy, apo a vetën shumë. Ardis, flasën të ludëm. Gzem? Demokracia, që kjo është shumica. Edhe njerë? Që kjo është demokracia, që kjo është shumica. A t'ju spjegoj edhe pak demokraci, se shka të më thonë. Jeni shtatë aty, po për një vendim, kanë vendosë tre vetë. Pse? A dini pse? Ta marim shembul, jënë 1 milion banor me një shtetë, që kanë të drejtë vote, që bojë 1 milion vota. Për më zgjedhë, kryetarë ose kryeministër dikush, duhet me i pas 500.000 një votë. Arshë ashtu, qëfëse votojnë të gjithë. Për nëse për 1 milion vetëve, dalin vishë 400.000. 600.000 s'kanë marë pjesë, dhe me thonë, ma pak se gjysa për dalin. Për 400.000 vetë, 201.000 vetë, 200.000 vetë e një votë, votojnë për, a i zgjedhët me 200.000 vetë, zgjedhët kryeministër, me 200.000 një votë, sepse ka 51% që në atyre që kanë marë pjesë votim. Kjo është demokracia dhimshme, pa dhimshme, që shto ndodhë. E kite drejten, se kite drejten, e të tjera, e të tjera. A jemi të kjarë, ta duhet halam ju vëzatu. Do të thënë, vanë se më konë, kryetari me 500.000 vota, ka ndalë vishë 400.000 vetë, kryetari 1 milion njerëzve me 51% bot me 200.000 e një bot. Kjo është demokracia. Edhe shqyqyr që është demokracia. Gzem? Këte dhe thoja paka shumë si baba, se shumica gjithmonë fiton, edhe gjithmonë kër shumica pohon diqka për shemën që e thotë